propozim më prozaike që bëri e meri, unë nuk e kisha menduar kur, sa i akoma pa më thënë se të dua, dhe më thënë shprejimi ishtë kështu, a i më tha, ati e tek po bëja unë kafe, dhe dojë dhe ti një kafe, jo s'dua, më bëj një kafe dhe unë po bëja me shpin nga i, se aty në dhomë, atë me një kamineto të vogël, po i bëja kafe, tha, unë dua sa të martohen, unë do të dua të martohen, tha me ty. Dhe më thënë, unë ngriva, mbeta aty. Mirë për e zjata si to që po tha, të shi supë për bënd tjeti. Edhe e more qove qeshe, pas e more me shaka. Mirë për unë isha e tërpruar, e skuqur, e kushe di, pa ullo këtu se nuk të hatha. E, do me thënë, bërë që të më shkri fronë të mua një qikë, i thash unë me kokë ullur, thash unë, pa unë nuk martohem gjatë luftës.